Kjo është një pjesë e rrugës që lidh qytetin e Shkodrës me zonën e Prekalit. E dëmtuar para disa muajsh, kjo rrugë vjen të mos njohë asnjë ndërhyrje. Përveç turistëve të huaj, të cilët kanë qenë të shumtë pranë kësaj zone në stinin e verës, kjo rrugë është kthyer në rrezik serioz edhe për banorët e zonës. Këto të fundit duhet të rregohen tepër të kujdesshëm gjatë lëvizjes në këtë rrugë, sidomos gjatë natës ku mungon edhe ndriçimi. Ushim para disa muajsh, por vazhdon të jetë në të njëjtën gjendje, pavarësisht disa ndryrjeve të vogla që prej asaj dite. Kjo pjesë e rrugës që lidh qytetin e Shkodrës me zonën e Prekalit është kthyer në një rrezik serioz për banorët e zonës. Pavarësisht vendosjes së pjesës së rrugës së dëmtuar, banorët e zonës, por edhe turistët e shumtë që frekuentojnë zonën e Prekalit, duhet të tregohen të kujdesshëm. Vetë banorët e zonës se kanë pranuar edhe më herët se duhet një ndërhyrje e menjëhershme në këtë pjesë ku rruga është dëmtuar, por pavarësisht kërkesës së tyre, siç shihet edhe në pamjet e filmuara këtë të mërkur, rruga vijon të jetë në të njëjtën gjendje. Dëmtimi i rrugës ka ndodhur në një kthesë të rrezikshme dhe gjatë lëvizjes në këtë rrugë duhet treguar një kujdes i madh, pasi mundësitë për aksidente janë të mëdha. Kjo rrugë, sidomos në stinën e verës, ka shumë lëvizje, pasi përveç banorëve të zonës apo qytetarëve nga Shkodra, frekuentohet edhe nga shumë turistë huaj që duan të njohin në afër zona turistike apo lumin e Kirit. Por ajo që duhet theksuar është mungesa vëmendjes së pushtetit lokal. Gjithashtu në këtë rrugë që ka lëvizje të shumta të automjeteve, vihet re dhe mungesa punonjësve të policisë. Ky sezon veror është drejt fundit, por nëse situata nuk ndryshon, numri i turistëve në sezonin tjetër padyshim që do të jetë më i vogël.